dhe antar të trupit gjykuës, të nderuar pranishëm këtu në sallë dhe në galeri. Ka pothuajse 2 vite e gjysmë që kur u njoftova se ndaj meje është ngritur një akt akuzë nga dhomat e specializuara të Kosovës. Natyrisht, nuk e prisja. Sido që rrodhen ngjarjet, tash jemi këtu përballë një akt akuze, që me të drejtë vazhdojmë ta konsiderojmë si të pabazuar mbi fakte e argumenta. Prandaj, përballë kësaj akt akuze, sërish deklarohem se nuk kam të bëj asgjë me krimet e pretenduara në këtë akt akuzë. Në fillim të viteve 90-ta, isha student në Universitetin e Prishtinës në Fakultetin Filologjik në degën Letërsi e Gjuhës Shqipe. Si kudo në Kosovë dhe në Universitetin e Prishtinës u përshkallëzua dhuna. Më kujtohet kur na dëbuan nga konviktet. Unë isha në konviktin numër 2, ku me 16 mars 1990 rreth qendrës së studentëve, shihje autoblinda me policë të armatosër duke nxjerrë studentët shqiptar jashtë. Nuk mund të hyje në objektet e universitetit, më nuk mund të hynë në fakultete e as në bibliotekë. Shqiptarët u larguan nga puna, nuk ishte më policë shqiptar, nuk ishte më as mjek shqiptar, as postier shqiptar, as në punës në administratë, të rinjtë shqiptar nuk mund të luanin as futboll në stadiumet e në palestra sportive, u mbyll televizioni i vetëm në gjuhën shqipe, si dhe u mbyllën gazetat e botuara deri atëherë. Dhuna ndaj shqiptarëve përshkallëzohej, të rinjtë dërgoheshin me dhunë në ushtrinë jugoslave. Jo për të shërbyer në ushtri, por për të na vrarë ashtu siç i vran shumë të rinj që i dërgonin në ushtri e pastaj i kthenin në arkivole të mbyllura. Si sot më kujtohet kur bashkëmoshatarin tim Jetullah Desku e dërguar me forcë në shërbimin ushtarak dhe me pas pak kohë e kthye në arkivol duke i thënë familjes së tij se kishte vrarë veten. Po të nderuar zoti kryetar. Mr. Selimi. Zoti Selimi. Zoti Selimi. Zoti Selimi, gadalsoni pak, ju lutem për përkthimin. Un si thash më lart, isha në moshën e adoleshencës kur vijoja mësimet në shkollën e mesme Luiç Gorakuqi në Klin. Për djenin tuaj, Luiç Gorakuqi ishte një patriot dhe shkrimtar shqiptar i fund shekullit të 19 dhe fillim shekullit të 20. E Serbia dhunshëm i androj emrin e shkollës son dhe busin e Luiçit e hodhen zvarr në lumë. Atë vit, filluan t'i helmonin në zënësit e shkollës sim. Edhe sot mund t'i gjeni ato imazhet e të rinjve që përpëlitëshin buzës, çmendurisë, apo vdekjes si pasoj e helmimit të organizuar kundër nxënësve shqiptar në shkollat tona. I shihja moshatarët e mi duke vuajtur dhe nxjerrë shkum nga goja nga helmimet misterioze që bënte Serbia kundër nxënësve shqiptar. Ky gjah ndaj të rinjve shqiptar vazhdonte pandalur si një presion sistematik për të bërë ata që të alshonin Kosovën. Parandaj në fillim të viteve 90-ta, shumë bashkëpushatarët e mi u detyruan të gbratisin Kosovën që aq shumë e donin. Në atë kohë, unë kisha dy opsione. Të qëndroja në Kosovë dhe të prisja që potencialisht një ditë mund të helmosha, të arrestohesha, të vritësha, të dërgohesha me dhunë në ushtrinë vrastare të Serbisë, apo, për t'ju shmangur kësaj, ta lëshoja edhe në Kosovën, të shkoja diku në Gjermani apo në Holandë këtu, ku kisha gjysmen e familjarëve të mi, të kërkoja azil si ku shumë të rinjë shqiptarë në atë kohë. Në mes këtyre dy opsioneve, unë zgjodha një rrugë të tretë. Në vend që t'i bashkohesha familjarëve të mi në mërgim, unë ju bashkova një familje
akoma më të madhe. Ju bashkova familjes Jashari në përkas. Lash ëndrat e mia të rinis, lash studimet e letërsis dhe u bëra pjesë e ushtrisë shlirimtare të Kosovës. UÇK-ja në atë kohë e kishte emrin në ushtri, por nuk numëronte shumë njerëz. Emrin dhe vullnetin e kishim të madh, por njerëz e armë kishim shumë pak. Të ishe pjesë e UÇK-s do të thotë të ishe armiku i Serbisë. Dhe mund të vriteshe, ose e pakta të arrestoheshe, siç u arrestua vllai im dhe u dërgua në burgjet e të mërshme serbe, apo siç edhe u arrestua shoku im, Besnik Rastelica, të cilin e mbytën gjatë torturave në ambjetet e jetësis në Prishtinë. Unë tashme isha kërkuar nga Serbia, ata me ndishtin për të me arrestuar, ose edhe për të në vrarë. Ndaj me ju publikua një akt akuz nga gjykata Serbisë. Në akt akuz ishte edhe vetë Adem Jashari, si dhe bashkëftar tjetë të ti. Unë nuk mund të qëndroja me tutje në shtepin time dhe në familjen time. Pra ndaj u detyrova që bashkë me dajen tim, Muj Krasniqin, më 10 tetor 1996, të largoheshim nga shtepit tona. Prej asaj kohe, kryesisht qëndroja me familjen Jashari dhe jo vetëm. Aty qëndroja me Ademin, Shabanin, Hamzen. Aty qëndroja edhe me fëmijët e asaj familje, me Fitimin, Besimin, Kushtrimin, Iqbalin e të gjithë ata fëmijët e asaj familje. Këta emra fëmijësh që sapo i përmenda, të gjithë u vranë pastaj nga një sulm i policisë serbe mbi familjen Jashari. Pra me 5 mars 1998 filloi sulmi i Serbisë mbi familjen Jashari. Në përkaz, në ditën e sulmit unë nuk ndodhesha aty. Prandaj edhe jam gjallë. Por ndryshe, edhe unë do ta kisha fatin e atyre që ranë atë ditë në ato 3 ditë, siç njihet 3 ditët e apo 5 se UÇK-s. Në atë betej, Adem Jashari ra heroikisht duke rezistuar bashkë me tërë familjen e tij. Ne, shokët e Adem Jasharit, që shpëtuam gjallë, mbetëm përballë gjithë Serbisë. Ishim shumë pak djem e vajza, burra, e gra, të armatosur shumë dobet, e të pa uniformuar dhe të pa organizuar mirë. Mbetëm luftëtar pa komandant. Kretë që ka mund të benim, ishim të ndishtim rrugën e Adem Jasharit, të vdisnim duke luftuar apo të luftonim deri në fitore. Disa e bëm të paren ran duke luftuar, e disa e bëm këtë të dytën, e mbjetuam luften deri në përfundimin e saj. Në ato ditë të rënda për Kosovën, vazhduam të rezistonim. Ashtu si që dinim, e ashtu si që mundënim. Donim ta kishim edhe ne një ushtri të armatosur mirë, por nuk ja arritëm të armatosim sa duhej. Donim edhe ne ta kishim një ushtri të organizuar mirë, por nuk ja arrisim të organizonim si që do të duhej. Donim edhe ne ta mundim Serbinë, por nuk ja arritëm këtë pa ndihmën e shteteve nga jashtë. U munduam të organizohemi e të armatosim, por nuk ja arritëm. U munduam ta bënim këtë për të mbjetuar si njerëz të vendit ku kishim lindur. Ne nuk kishim kazerma, por kishim shtëpit e familjeve tona dhe familjeve tjera të cilat na strehonin dhe na mbanin. Ne nuk kishim akademi ushtarake, por na kishim mësuar prindërit tanë se si duhet të mbrohemi e të luftonim për vendin tonë. Ne nuk ishim uniforma, por ato i sajonim. Disa i blinim, e disa dhe i ngjyrosnim vetë që të dukeshim si ushtarë. Kujtoj se si piktori akademik Idris Berisha me brushin e tij të piktorit, i pikturonte rrobat e punëtorve që ato të dukeshin sikur rrobat e ushtarëve.
të nderuar gjykatës, lufta nuk është e mirë asnjëherë për askë. Ne luftën nuk do ta zgjidhim kurrë as si profesion e as si pasion. Por ajo ishte domosdoshmëri për mbijetesën si komb e si shoqëri. E ndërkohë dhuna agresive dhe shtypja vazhdon të kundër popullatës shqiptare në Kosovë. Serbia kreu qindra masakra, ku si të gjithë të dinë vrau mbi 12.000 shqiptarë pa kursyer gratë e fëmijët, pleqt e të smurët. Përveç vrasjeve, forcat serbe dhënuan mira gra vajzat e pambrojtura shqiptarë. Ata dogjen me qindra mija shtëpi, dëbuan me dhunë nga Kosova gjysmen apo më shumë se gjysmen e popullatës. Kurse ne, asnjëherë nuk bëm atë çfarë bën të Serbia kundër nesh. Pra, nuk i përgjigjem në të njëjtën formë. E nëse po flasim për krime, atëherë le të flasim për ato krime që në të vërtetë kanë ndodhur. Le të flasim për të gjitha masakrat, qoftë për ato të Mejës, Rrçakut, Abris, Radoniçit, Izbicës, Krushës, Rrzallës, Poklekut, Qishkut, Makovsit apo edhe qindra masakra tjera ku janë vrarë fëmijët, qoftë edhe në gjirin e nënave të tyre. Le të flasim pra edhe për Dubrovën, kur Serbia ekzekutoi mbi 100 të burgosur shqiptar. Le të flasim për të zhdukurit me dhunë, ku edhe sot mira nuk janë gjetur akoma. Le të flasim për krejt ata kriminal që kanë bërë krime dhe akoma nuk janë dëshkuar. Në qershor të vitit 1999, NATO dhe shtetet aleate ndërhyjnë në ndihmë të popullit tonë dhe pas 7 ditë bombardimesh, lufta përfundoi. Kosova tashme ishte e lirë. Pas përfundimit të luftës, ata që e morën përgjegjësinë për rendin dhe sigurinë ishin NATO dhe Kombet e Bashkuara, respektivisht KFOR-i dhe UNMIK-u. Bashkërisht me ta, u përpoqëm që Kosova të bëjë shtet, të kishte zgjedhje të lira dhe institucione demokratike. Si rezultat, sot Kosova është shtet sovran dhe demokratik. Pas themelimit kësaj gjykate, jo rallë herë jam pyetur se a kisha frikë nga drejtësia. Gjithmonë kam thënë dhe sot e përsëris. Unë nuk kam frikë nga drejtësia. Por nga padrejtësia duhet kemi frikë të gjithë. Por pavarësisht kësaj, unë sot qëndroj përballë jush me besimin e plotë se në fund të këtij procesi ju do të vendosni në favor të pafajësisime. Si që do tha me herët këtu, me duhet të theksoj. E të them se dallimet dhe opinionen politike në mes nesh, sidomos në kohë specifike me ndikime thella politike, nuk duhet dhe nuk mund të përdoren si fakte juridike kundër askujt e apo ashtu kundër ne të bashk akuzuarve. Në këtë qaste, kur ne po flasim e po na shohin bashkombasit tan, qytetarët e vendit tim, kam shumë besimin se të gjithë së bashku do të nxjerrim të vërtetën. Dhe unë bashk me bashk luftetarët e mi, do të kthehemi në vendin ton të lirë për të cilin luftuam dhe punuam gjatë gjithë jetës sonë. Ju faleminderit që më dhanë mundësinë të ju adresojmë.